marrë parasysh çfarë zgënjimi kam pas për këtë punë. Ti je para Abdigjikut në LDK. Po, tash ta japën qëndrimin tim. Ti je për mendimin tënd se Abdigjikun e pyesim na nëse ka një edhe pse vështirë me pyet se ai vjen kështu në intervista ku debatohet për një me. Po. Ne e dim qëndrimet edhe veprimet e zonjës Osmanin të kalumën, sa e ka dëmtu LDK-n. Por sot në LDK kemi dy qëndrime që janë diametralisht të kundërta. Kemi një qëndrim të atyre njerëzve që i kanë qëndru besnik LDK-s, edhe në rambje, edhe në ngritje, që mendojnë se LDK-ja duhet hyje vetme në zgjedhje, edhe kemi një grup. Apo flet për çto zgjedhje potenciale? Çto potenciale. Okay. Po edhe kemi edhe një grup tjetër që mendojnë se LDK-ja duhet të me i mbyll syt para gjitha veprimeve që ka bërë zënja Osmani të kaluarën, edhe më jam mundësu me hyrje në LDK. Qoftë me hyrje direkt LDK, qoftë përmes një... Cili është pishtin e dy grupe është më i fortë dhe në cilin grup qëndron Lumir Abdigjiko? Nuk e di unë ato vetë në Lumirin për atë punë ku qëndron Abdigjiko. Unë e di që... Po e pyet Grajzën për... Cili është grup më i fortë? Nuk e di, sido që t'jenë. Cili është kryetar? Kush është kryetar? Po s'po di kryetari ç'a menon? Po kush është kryetari i LDK-s? Buri kryetarin, unë me marr telefon. Po ti ç'a menon? Unë të dhash opcionin. Po, unë nuk mund të them ç'a mendoj unë pa e di ç'a mendon Vjosa. Apo don me ardh paspori. Nëse don me ardh ajo, nëse deklarohet që don me ardh, atëherë e jap mendimin tim personal. Se po thu që shkon me nismën Vjosa? Jo me nismën, mund të jetë me listë pavarur. Pse me